Mirëmëngjes miq dhe miq, tek jemi ardhur në Fake Off me mua edhe me Boli. Mirëmbrëma dhe mirë se ju erdhëm në shtëpinë tuaja. Vjen ky vjen dy veta, jo një, se është i mbushur. Veti dytë ne vim tre veta. Vim tre, dy në një. Për çfarë do gagarisim sot? Sot ka plot gjëra për të gagarisur. Si për shembull? Por ajo çka është më kryesorja janë gagaritjet. Gagaritjet që kanë ti. Janë ato vendime që unë kam marrë këto kohë. Kam marrë vendime këto kohë ti? Po patjetër. Çfarë vendime? Patjetër, kjo ishte edhe arsyeja pse unë e nisa të madhin që e nisën Davos. Po, që e çove në Zvicër te forumi ekonomik. Po. E çka ka thënë? Një nga ato kleçkat që gjeta unë aty ishte edhe kjo çështja e teknologjisë. Teknologjia, po ne me teknologjinë jemi super statistici, statistikat na nxjerrin nëpër vende shumë të mira. Për shembull, në Europë ne jemi të 8 dhe nëpër botë jemi të 18. Po sigurisht, pra, sigurisht. Po çka kujtove ti? Ti kujton se neve janë aq burra iranianët na sulmojnë neve? Ata jo, mua ne po si a do lëndot se ne kemi të marrë. Jo mor, po jo mor janë, jo mor janë, nuk na. I, shiko, jo këtu tash. Kemi nevojë të kërkojmë ca lek. Vetëm me një tërmet. Po, ne nuk e përmbushim dot. Po, se përmbushim. Atë që duam ne. A se diskutoj atë pjesë. Tashi, si do t'i kërkojmë lekët e tjera? A jemi form? Na thuaj. Jo na thuaj ti se ti je forma sa unë. Sigurisht, pra, unë do ta them, do ta thuash ti, unë do ta them. Ha, ma thuaj. Vite që pushot tashi, se po flas unë. Ashtu. Që do të thot. Thashë ja ne janëve. Ne do ta digitalizojmë gjithë Shqipërinë. Ju gjoja do na sulmoni dhe ne për të forcuar pjesën digitale të Shqipërisë. Sigurinë, do me thënë këtë. Sigurinë, po. Thash, tak, të qëjmë. Ramët, kërkoj, fonde, përmeti një, digitalizimi dy. E cimë me skema këta, më si shikoni këshu. Ka shumë ziret leku. Si e dini ju zënë ziret leku? Qam di A, vash, a, vash, dy këtu, tre, atje, bet leku. Po për ju, më, për ju, për ju, për ju barkëtharët, më. Po për kujtoni ti si marrin lekët? Ne popullin. Ti kujtoni se i marrin për vete lekët ne? As diskutoj. Po për ju nuk i meni për vete, ju i meni për njëri tjetrin. Pastaj mos ha. Problemi që këtu vëmë në pa dhe si i thon asaj fjalës modestin që ne na karakterizon. Sigurisht jeni shumë modest. Edhe pse ne jemi shumë lart, ne prap ke ato të mira që kemi, ne prap gjejmë gabimin. Po pa diskutim. Është modestia. Pa diskutueshme. Ta shikojmë Ramën Davos. Po, sigurisht. Apeni të madhin. But at the same time, it has exposed us a lot. So last year we were attacked very, very heavily by Iran. Yes, yes. Of course, we took very carefully note of in every step of the somehow the bless of technology. We saw also the other side of it, which is the curse of technology. I very much hope that the countries will not make the same mistake they made in the first phase of pandemic, to run and shut down themselves and avoid to cooperate in real time, because this is very much pandemic in exponential in exponential higher danger. And you know, and the capacity of harm can be such that can be really apocalyptic. On po të shikosh, on se ne tregojmë me gjithmonë vërtetën, ëh, shikoj me kujdes. Ne si parti kemi edhe këtë që jemi pak të bëbik. Kupton besoj çfarë. Po, të kuptojmë ti, kuptoshim je i lexuar. Ne kemi nevojë për hapësira, e kupton? Prandaj themi nuk duhet mbyllemi kurrë. E dëgjove? Jo si kohën e pandemisë. E kuptoj. Jo, më thanë ju shkoni në Zvicër edhe ju jepni mend europianëve, e kupton ti ku ka arritur sultani jon më? Është lider suprem orbur. Do të thënë si ky nuk ka. Ky shkon atje dhe i mëson ata si të bëjnë si ne, si të bëjnë si ne. E kupton ti ku jemi ne? Mos po tallesh ti? Jo, kush po tallet, unë dëgjova aty bashkë me ty. Po jo, mirë, dakor, dhe thash mos po tallesh se jam lodhur unë që të thotë ato fjalë. Sigurisht. Sigurisht, po ishin këta të Bildit. Bildit? No, Bildi është ajo gazeta gjermane. Po, po e di. Edhe? Edhe kishte thënë që në Davos ka fluks prostitutash. Bile kishte qenë edhe ky, i joti, sultani.
Pse ka shkuar Sultan Him, kujton, ti ka shkuar dhe ka dhona. Por e ishte 700 euro një orë me prostitutat. Mor zotni, jo mor zotni, jo mor zotni, jo mor zotni, nuk është ashtu si shtu e di. Po si ashtu? Ato vajzat atje, do paguajnë 700 euro që të takojnë të madhen. Jo, që të paguajnë 700 euro a i të shi, ti jari, lek të popullit, të marri a i, lek të popullit, edhe të paguajnë 700 euro a i, atë fluks aty. Jo. Nuk ndonë. As kur në kur. E pa mirë, ato, pa kjo pra, shiko, pa, pra tashe, se kjo është një nga mënyrat e përfitimit fondeve. Mm. Ato se cilë, se ishe fluks. A gjova, është fluks i madhë. A janë me mira vajza, se s'po e them atë që thua ti, se ti i ndyrë. Me mira vajza që japin nga 700 euro. Po, bile ato ishin serioze në të veshu, nuk ishin si këto për të vëllu që dalin. Po, si kujtove. Po, ishin... Po, prandaj, po, të mund, ti i flet gabim? Ato nuk ishin ashtu situati? E, po, tani njerës jemi do bëjmë dhe gabime. Ato, jo, nuk mund bësh gabime me këto gjëra tash. Dakor. Ato thjesht po na ndihmojnë ne si Shqipëri, mm-hmm. partinë tonë, mm-hmm. që të rrisi fondet. Ja, 700 euro për një orë. Po pra, 700 euro hyjnë ishin ato. Davos, rritet kërkesa për shërbime seksuale. Nëse pas ka qenë vetëm ky i joni, pas kanë qenë të gjithë domethënë që mori elita botërore që ora e tjera mund të kenë paguar atë. Ja, ne thashë. Ky ka marr. Ky ka marr 700 euro. Ky nuk abuzon me taksat tona tash. Se ka pot. Edhe fushat për para, i duen ca lek. Po, i duen. Prandaj pa, nuk kemi neve nevojë për lek fushatat që gjitha dishti. Po. Leri këto broçkulla, qiketi. Neve të shkojmë atje dhe mbledhim fonde, kurse ju vazhdoni me këtë historit edhe plera me këtë me këto generatorët, po, me monën e me panën e tonë, ku diun se... Pa i këtë Ku jemi ne, ku jeni ju? Ore, spaku duhet të ndaloj vjedhjen. Duhet të shkoj spaku atje të inceneratorët edhe të ndaloj vjedhjen. Këtë vjedhjen të ndaloj, ma? Po vjedhjen, më se po na vjedhjen, po na marin miliona euro. Kush po merë miliona euro? Po inceneratorët, mos kush po i merë, unë po i marë. Po mos o meni e marë me vogëlësira, po mos o meni e marë me vogëlësira, po qa jeni i këshu, ma. Si vogëlësira, mërë vlasë, ata e kishin investiguar. Kë kanë investiguar, ma? Po ka vajtur mamona, ka edhur plerat atje dhe e kanë ndjekur me dronë, mërë. Këndoqi me dronë, mërë? Po atë më të plerave, edhe ndoqi plerat diri ku shkuan e ku groposën e ndoqi mona, mëse nuk të le mona, ma, ore, natë e ditë në punë mona. Gënjeshtër, gënjeshtër. Gënjeshtër, apja pak mundi. Pa mundi. Kjo është balë që donit në hidhni. Ape, dhe gjojë. Qështë e inceneratori Tiranës? Është një nga dosjet më të nxehta dhe nëse Papa. Spaku nuk reagon, mua nuk më mbetet që tjetër vetëm të dal të protestoj përpara spakut për një fakt të tillë, sepse këtu nuk mund t'i mbylli dot më syt as spaku dhe as një ndërkombëtar që kërkon të mbrojë Erion Velin apo Edi Ramën. Shpresa ime është që spaku e di që nuk ka fuqi as të anulloj kontratën e koncesionit të Tiranës, por e vetmja gjë që mund bëj spaku është të bllokoj, të paktën nëse nuk është pjesë e kësaj skeme, të bllokoj pagesat nga Bashkia e Tiranës. Ç'a tha? Ti bllokoj më pagesat. Po ç'a ndodhi aty? Si më çfarë ndodhi, ore e kanë ndjekur me dron zonja më. Ah. I ka dhën dronin nga mbrapa edhe i ka ndjekur deri në momentin e fundit se çfarë është bërë me plerat. As nuk kritikoj, asgjë, thjesht gropose. Ka hedhur dhe e shile, që ta gjurmojnë. Gjurmojnë më vlasi. Ai. Edhe e ka bërë vetë, nuk ja beson as kujt. E kush e faktoj? Kupe? Kush e faktoj? Kush e faktoj? Ha. Droni, more. Pa i e ndoqi me dron deri në fund. A, i ki. E diti që ajo nuk thot njerë u lodha. Nuk thot njerë, njerë mona të thot unë u lodha. E po si shme te njerë. A, ku ka palestra gjemoj? E pa, ty bëhet gati ajo mosin. Po i bëhet gati që të vendosi atë çipin te plera, dronin nga lart edhe e ndjek. Edhe ndjek me vrap. Edhe me vrap do ta ndjek. Nesër pas nesër mund ta ndjek. Por e po që ka ardhur në formë kjo? Kush? Ajo ashtu ka qenë në formë apo se keni vlerësuar ju? Ajo gjithmonë ka qenë on top. Mona. Jo ta takoj një të thash një sikur do të dobësohesh, ha? Sikur s'po na mbërthej xhaketi. Mund të japi një dy trajnime të vogla mona se si. Po pasi të mbaroj këtë punën me spakun edhe me inceneratorët. E di si është puna. E kanë ngarkuar shumë. O ti që nuk di çfarë them. Ti fusim një publicitet neve se mblodhe nga koka. Ti fusim mos sa vetë dhe unë ti flak pak plera si Mona me. Sta gjurmoj dhe unë. Po i koi, po i koi, i koi. Publicitet. Ah,
Jam ishte në ajër dhe prap. E ndoqem edhe ne, po nuk e bin dot këta, jo. Ska, nuk i bin dot ta, mos e u ka zënë sy ne e mirë. Ne na tregon puna, për ne flet puna. Ju flet puna. Lafet i keni ju. Hajde. E dini ju që jeni organizat kriminale apo jo, më? Kush e dini, më? Pse më çon? Do ngrihemi, do ngrihemi fuqishëm edhe do t'ju tregojmë juve se kush jemi ne. E dëgjove ti Berishën apo jo? Ha, qa tha? E dëgjove Bacën ti? Ha. Tha, të ngrihemi fuqishëm kundër kësaj organizate kriminale. Për kë ka fjalën, mre? Mose ka para Alibeja, mre? Po që Alibeja, mre, kundër partistende, mre? Neve organizat kriminale. Po, re, organizat krye kriminale. Po pse? Kemi vjedhur gjë? Ja. Ha? Ja, fare. Fare. Kemi mashtruar diku? Nuk ndodh. Ne vetëm punën kemi bërë? Ja. Po jo, kështu është. Ore, do ngrihet ai. Po sa të pushoj pak shiu se ka aji shi. Ai atë pun ka, ai do ngrihet thot, do ngrihet dhe po aty rri. Rrini ra. Po të pushoj. Mos shiu tani se ne do dalim në shi. Hajde, hajde se sa herë thot ai do ngrihemi maksimumi deri te sheshi. Aty i kam par, kanë bërë një dritë kështu edhe kanë ikur. Se nuk ja njëri këto, po hajde. Po se lakta nuk na di kundra njerëz ne, jo. Apo pak Berishën ta dëgjoj kë. Ja, po i bëj ta fjalë. E plerave në sharr është shtruar në minjerën e Floririt për Edi Ramën dhe Erjon Velin. Qyetar dhe qyetare, shpresa e vetme jeni ju. Ju bëj thirrje. Të ngrihemi fuqishëm kundër kësaj organizate kriminale që mbulohet sot nga ajo drejtësi e cila shtruar në një bashkëpunëtore të rrezikshme në vjedhje dhe krim të qeverisë shqiptare. Shqipëria na fton t'i dalim zot. T'i dalësh më zot, t'i dalësh atje në krye. O Jani dhe qizë ti dhe do shta se mban mënd. Edhe i paletzuar, i ke këto. Ore, Shqipëria me gjithë këta partin kundështare tonën. Sa me zi u ngritën në 90-ën. Me zorë. Shiko, e, qa, bon, vrim nuj, i vrim nuj. Po, ne solëm demokracinë, mos do të kushe soli. Po, le, e, që atere kishte me hak. Atere kishte me hak. Jo tani, se kanë, ja? Që ne Shqiprinë kemi këthyrë minjera ari, për vetën tonë, për vetën tonë, për popullin shqiptar. Do të ngrihen këta. Ore, do rjesës ngrihen ata. Do ngrihen edhe bile, do vi edhe populli i 2 marsit, e diti populli e njeti ke dëgjuar ti për popullin e 2 marsit apo jo? Po të vi 2 marsit e të vi 200 marsit, ore. Këta do vin, do rrin aty një ore do ikin pra. Ne kaq, do ngrihemi ti dhembin kaq ta bash, ne do ngrihemi edhe do t'i fitojmë këtë zgjedhje me çdo kusht. Këtë punë keni bërë gjithë jetën, jeni ngritur, keni ndëjtu një orë dhe keni ikur prapë, se s'keni ç'na thoni. Po se nuk e parti popullin e 2 marsit. Se për ne flet puna. Po la punën ti nuk e par popullin e 2 marsit. Se po pasur ju mundsi, ju na hanit me dhëmneve, po ju nuk keni mundsi. Edhe kaq fuqi keni. Ore ja të vi pranvera, të vi pranvera dhe do flasim bashkë. Kush e tha? Po kush e thot? Po Meta, mor kush e ka popullin e 2 marsit? Ne të dy. Meta e ka. Në rast se Belin Këlliçi nuk ja del në garën përballë Erjon Veliajt, faj ku do të jetë? Në këndvështrimin tuaj. Jo po vitës të përçar. Po nuk do kërkojmë fajin sepse kemi të sigurt fitoren, kështu që mos u shqetësoni. Po në rast se nuk do të fitoni? E kemi të sigurt fitore. Po nëse nuk do të fitoni, e kemi të sigurt fitore. Ka një 20 vjet këta që kanë sigurt fitore. Ka kështu asnjë skenar tjetër përveç fitore. Ka skenar tjetër më. Kan 20 vjet nuk që kanë fitore të sigurt. Tjetër e kemi të fituar kaq, e kemi të fituar më. Krafi, natë krafi, e kemi të fituar, po të them. Problemi qëndron tek karike Allah. Po tani duhet të kuptojmë. Këta po luftojnë të gjithë për kariken apo po luftojnë të gjithë për nemën? Se kemi 32 vjet demokraci, kemi vetëm Ramën, Berishën, Metën, Berishën, Ramën, Ramën, Berishën, Metën, Metën, Berishën, Ramën. Tani këta për kë po luftojnë se këtë s'po marrin vesh ne? Për karike apo për ne? Çfarë numri ke syze ti? 1-1. Po nuk shiko nga syze, po ti s'ke syze shikosh më. Se më bën? Po jo, më jo, se ju jeni, ju nuk keni syze shifni. Ju keni mendjen vetëm të përballni njerëzit. Këta nuk luftojnë për karrigen. Karrige kanë shtëpi sa duash ata. Po për kë po luftojnë? Si për, po për popullin. Për ne? Sa karrige ka ai? Për ne? Ai kishte 9 dhoma. 9 dhoma për nga 5 karrige mund të ketë ai ka 40 karrige në shtëpi.
Ti ti po po lufton për karrigen e ai. Sa ti ka hallin te karrige, po rri. Po lufton për popullin? Po për popullin. Soni, dil pak pyete popullin ta dëgjoj vet këy me veshët e vet. Cilin popull? Popullin morton kë popull, popullin Maqedonas, popullin shqiptar. Po dëgjoj çfarë thot popull? Po dëgjoj ti popullin, unë kam dëgjuar popullin. Apo pak mundi Vox Popin. Po ulëm në karrigen e pushtetit. Pyetja për sot është shumë e thjeshtë. Rama është një ullë në karikën e pushtetit dhe nuk e lëshon atë. Mi po nga nga tjetë Berisha e kërkon, Ilir Meta e ndëron karikën e pushtetit. Ka i shumë e duon Shqipërin? Sferat dhe është ligjë atyre. Sferat dhe është ligjë atyre. Sferat dhe është njëri të apun, tjeri të eqë. Të të që janë, në mirë, si taj, kush të titi zotin e ta marë, s'ke qërë bërë. Kush është me zotin nga këta tre? Se dhe i tani po deli Rama, triumfues. Valla i është, sot për sot a i ngjenit. Ti si e me Gjepin? Bosh. Bosh. Po se është kjo i ta që qatë i bërnë, ja do vje, që ti të njëtë njëtë bërnë. Dhe ne dhe dy, sa kemi provuar dhe njerë dhe beso se do e provojmë, po kush e ti se qarë mregullia është të ullësh në karikën e pushtetit? Në vend e tim shumë, unë nuk dohet asjerë të ikë një në atë karikë. Asjerë nuk dohet ishe ullur, e? Në mirë një punëtorisht sa një politikan që është anë gjithë. Jo, s'po them që ne bëhemi politikan që na shën gjithë. Po nëse ne të dy ulemi aty, ti shërbejmë popullit. Këtë po thojmë. Po shërbejmë ne, po prap do vi ditë të na shajmë prap. Do na shajmë prap. Njëri nga ne do ta me yndyri. E kuptova. Si shqiptar çu e kanë? Po hyn esenca leka, pastaj mani me shenjë aty, pastaj edhe mua bashkë. Ne krenohemi me zotin Rama dhe me shokët e tij. Jam dakord. Po nga ana, po jam dakord, po nga ana tjetër Berisha kërkon pushtetin, Meta ja ndërron karikën e pushtetit. Ata bëjnë shumë gabim. Bëjnë gabim, a? Ata të demokratikes duhen të zjedhë njerës të dëjnë se ka pelivan sa të duash. Si e gjukone? Po, disi gjukon, këta në gjithë hajdutë. Janë gjithë hajdutë, e? Po, pa për ashtëmi. E di pëse janë këta hajdutë, se këta së mendojnë asë për pensionistat, asë për rogat, asë për përkratë sociale 6.000 lekë. Qësë bëndë partijë të moratit njemi tjilë? Për pushtet. Edhe me dhe ka vidhë sa shqepë. Asjeri për mua nuk e blejnë, asjeri as tjetëri. Po Ilir Meta që e ndëronë? Ajo është më, më falë përshëtë se po flasë fajtë do katë më mizerje për këtë komë. Më mizerje, eh? Po. Keni fakte? He? Po qarë fakte? Qa ka bërë? Qa ka bërë të gjitha, po ja bëjnë këti popullit. A e duan Shqipërinë politikanët tona po jo? Apo duan vetëm karikën e tyre? As Shqipërinë, as karikën, interesat personale, lekët, paren, e gjitha me radhë. E gjitha me radhë. Juve si mendoni? Marë parësysh që jam rinin, nuk do pohoja që politikanët mendojnë për ne. Thjesht, vetëm paketa që ka bërë kryeministria, paketa a madhe, gjatë të pako a madhe baba gjyshit, nuk i full studentët. E kjo është që qikë për të vret pak, po, qa di bësh? Vetë që e di Rama i do. Vetëm e di Rama? Shqipra, pa. Po, Rama nuk e lëshon ka rigen, ndërko Meta... Po sa lëshoj që... Saliu ta marri që është 80 vjet, po kanë ikur trut. Po Meta, kanë ikur trut Saliu dhe? Meta vodi Floririn e Skraparit. Vetëm ne shqiptarët i kemi këto muhabete, se janë shtete kanë me të puna, jo të politika, o shumë. Dhe vërtet është? Unë janë 75 vjetë e përpunoj e koma. Ju ishë nga Rusë? Ata duan lek duke ndenë në karike. Politikanët tanë, ka i shumë e duan Shqipërinë, si me ndonë juve? Po ta duan e i shumë për, nuk e lakë shumë. To jam vetëm për vetëm, nuk jam për asnjë gjë tjetër, asnjë. Po jam emigrant, jam vetëm për këto asbi me një fare. Asnjë. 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 Ti këto tre, ha? Të tre, për mua asnjë. As Berish, as Rama, për kohë, për kohë, thua për qeverinë, për qeverinë. Për qeverinë, Rama jë. Për qeverinë, Meta jë, Sali Berisha jë. Për karrigen e pushtetit. Gjë më këtu, gjë këtu. Po. Shqipërinë. Një demokrat është lirë Sali Berisha me Zem Hajdarin. Ni. Mësëne, e mërë Sani Berisha, e ka në ti onë në jugut, onë në veriut, e për në tiron, nuk bë një dadhime. Pa. E, tani, thot e ti Rama, thot nuk o kërkush të Sani Berisha, a është krajë ministri i popit e ti Rama, a ju. Dhe me thonë, Sani Berisha më rëndit e pensionin, Sani Berisha më rëndit për e veriut, dora një këtu, e më për unë. Po, Ilir Meta? Ilir Meta, Ilir Meta është, prej për rëndesi, është, Edhe për gradesi një meta. Por e çakër kokë popo më. Çakër kokë ta nga ne më. Unë se kuptoj. Çakër kokë vetëm mos zien ata për karike, ta ndajnë me njëri tjetrin. Mor... Cako njëri, cako tjetri tash mos na grinden e se e dim që i kanë interesat e përbashkëta tani. Po jo, se më aq budallë. Kush ka interesat e përbashkëta? Pa ata më me njëri tjetrin. Ne më? Por e ne interesat e përbashkëta me ju më? Po ju. Si? Vlla,
ne e duam këtë karrige vetëm për ju. Për ne? Për ju, o për ju. Po pse për ne? Për ju si popull. A, për ne si popull. Për ju si popull, pse çka kujtove ti? E vërtet. Edhe ju e doni ca për ne, po ne e duam për ju. Jeni të kështu të bindni, të bindni. Pastaj këta, asnjë nga këta nuk ka pse ankohet. Jo. Se ne veqe në fillin fare kur erdhëm, çfarë tham? Rilindje urbane. Rilindje. Se çfarë i tham ne që do të rrisin pensionet këtyre? Drejt. Po që të rilindë. Do shtojmë ekonominë, jo, ne nuk e tham këtë. Është e vërtet, po që të rilindesh duhet të do lyem, do shlyem, do. E kuptoj. Këtë tham neve. Edhe ne këtë kemi mbajtur. E keni mbajtur as të diskutojmë. Në asnjë moment në këto gjithë këto kohë qeverisje, ne nuk kemi përmendur kurrë që do rrisim ekonominë. Jo. Asnjë. Neve gjithkohës do merrem me fasadat, atë kemi thënë, atë po bëjmë. Bravo ju qoftë. Fasadat i keni bërë yll fare. Kështu mos u ankoni nga ne, flet puna vet. Çfarë ka brenda? Flet puna vet, mos u ankoni nga ne. Flet, flet, po. Çfarë thot Mondi? Si Mondi? Gjuzi. Ku Gjuz? Gjuzi mos e çka ka thënë Gjuzi. Jo më jo se çka ka thënë. Çka ka thënë? Për Saliun. Gjuzi për Saliun? Po. Rocky Balboa ka 7 raunde. Në raundin e 6 të 6 dhjetorit, opozita ka marrë një goditje të madhe, që ishte grushtimi i doktor profesor Sali Berishës. E para një herë që vetë doktori ka akuzuar drejt për së drejti kryeministrin. Dhe aq më keq grushtohet, kush e ti që godet Bacën, thot Gjuzi, thot Akademia, kush e ti? Baca është institucion, nuk është Sali Berisha Baca, është institucioni i Bacës në trojet etnike shqiptare që është i paprekshëm. I kush tjetër thotë jemi barazim, më ke godit një herë, po kur ti more goditje, ti mban goditje, se ti e djaliri, kemi fjalin për Ramën këtu, që Angri Leva e mëse të tash. Kur ishte gazetar. Po pra. More vesh ti, Gjuzi mos ka qejë. Baca është institucion dhe nuk preket. I më jo këta e mora vesh, po ky mos ka qejë trajner boksi. Sa? Pse ashtu flet ky? E mori grushtin, ja futi, ai ka qenë i ri kur ka hangër grusht. Po bën një krahasim, unë krahason me Rocky Balboa, mor që ka 7 raunde. Rocky Balboa ka qenë 30 vjeç më? Po 30 vjeç më dhe ky 30 vjeç është sa i di. Po re, nuk ka rëndësi sa je, rëndësi ka sa. Po Baca fitoi një raund tjetër thotë. A se diskutoj? A se diskutoj që e fiton edhe e fiton binçëm se ka atë peshngricin nga mbrapa, e di mejtën ti apo jo? Ra, a ish peshngricis, nuk është boksier. Po, boksier, peshngricis, aty aty janë, traun, këtu e kanë. Kujdes me këta ti, se është institucion ai. Di e madhe. Është institucion, e peti se si e kërcënoj Ramën. Ti e di tha se çfarë të bëj unë po do lanë nga vetja, ta mos më nxirë nga vetja mu. Kush e tha këta? Po ky trajneri? Po trajneri më, i Rocky Balboa. Do merre edhe ai, shiko, e, shiko, se Ramën e stërvisum, mos harrojmë të. O, ti, që kshu, trajneri mafti. Që kshu zotëria maksimumi do dalin nga vetja, do hy prapë në vete. Ore. Ska që bën tjetër. Mos na i nxirni Gjuzi nga vetja, se nuk e dini se çfarë ju prese, po doli ky nga vetja. Do dali, do hy, do dali, do hy, do hy dhe zot dali më. Kaq. Dëgjoje, Mundi, hapja këti. Edhe mu që unë e konsideroj veten i qetë, po nëse do të dilja në vitet e rinisun, Rama e di se ç'a bëjun pastaj po dola nga vetja. Mirë, ne ama, nuk e di fare. Ta mbaroj princesh, ne zoti na ka dhënë inteligjencë. Okay. Për shembull, unë ju lexoj juve të dy si qenë inteligjente. Pse? Se distanca e ballit sipas antropologëve është ajo që mat qendrën e inteligjencës. Sa inteligjent jeni ju dhe sa të mbrojtur keni ju? Ju jeni agresiv kurr. Morë vesh. E mora vesh. Mos e nxini nga vetja. Biles, aq shumë po e kuptoj se gati po bëhem pishman. Si ja marr me Ramën gjithë ato, si ja marr kot me Gjuzin. Po dëgjoj edhe të merresh me Gjuzin nga sot. Ky del nga vetja. Nuk del nga vetja, se po të dilte nga vetja do flisnim ndryshe. Pa ai nuk del nga vetja, se është njeri i kulturuar, është i qytetëruar dhe e mban veten. E pa tha, e tha. E mbaj veten tha, po dola un tha, ka janë komshi bashkë tha. Kan qen. Mondi. Publicitet. Ja, mirë se vini në këtë të tre. Asë sa më të qenë kjo pjesë e tre, se këtu ka tamam hale populli. Që më dhe, populli jo nuk ka hale, ba. Ka hale. Hale keni ju të PD-s. Ne, populli jo nuk ka asë një hale. Ne i kemi zgjidhur të gjitha hale të këti populli. Ju i kemi zgjidhur. Pa tjera këtë pak. Jemi dakord, po e dëgjove Gjuzin ti që a tha? Prap Gjuzi, jo vla. E po tani, Gjuzi, zdel nga vetja, se po doli nga vetja flet më shumë, po qaq pak sa e mbajtën brenda vetes, ta që Tirana, tha kryeqytet,
Lum Tirana dhe mjerë Tiransit. Tiransit të thonë dëgjona, se më cire dhe si Tiranas. Po. O tate tha, Tirana u bërë kryi qytet. A i more vesh mërë tatë, i thot djali, bëbaj. Mm-hmm. E more vesh mërë tatë, thot. Lum Tirana e mjerë Tiransit. E kjo është 103 vjetë, që? A që kishe për qeshtë? Tip se qeshtë, unë së qesha. Po qarë nga të regove me këte? Je pak bipolar, je pak se... Po qa të regove me këte? Se se kumtova? Po e ka me Tiransi, ne të dy semi Tirans. Që na duhet ne? Ne semi Tirans. Mos ishim ne, da bëjt Tirana. Tirana, para se të vinim ne, edhe para... Disa vitesh, vetëm Minare dhe Gomorë ka pas. Erdhëm ne, e bomë si qupo. Rihur të shimë asfalë. Tani, Tiranën e ka bërë vetëm njeri. Edhe këte nuk ma ndryshon do ti, vetëm këtu jam dakord me ty. Lali Eri. A i e ka bërë. Shkretën, ma në fund. Jo është Tirana, jo është Tirana e kontradiktës. Lutës e pakjes, e sirës e dhikës. Në shtiri të vërtetës, shpipës interesit. E kemi të estresit, a e më dhe bëzit. A të ku kërë e pari për të të megafon. Ska në të ndodhë, një të të tjero. Njësia për nga të të fajë të qeni. Po në të sajë sot, jo pre a një temi. A ty ku tërë për nërë, vetëm grano dhe palatë. Një të fakurinja, po bëndë më së në kjasë. A unë sa shpirë dhe në ty. O ti që vetëm ti e ke bo Tiranën. Mendimin ka bërë dhe kjo është e vetëmja energji pozitive. Êshtë, në më thëmë flak, mor, flak. Bravo i qoftë, Lali Erit. Mos se i di, mos mi fillo. Mo, ndalo. Kemi dashejn që ka një problem tjetër, pas i zgjidhi këto probleme që kemi ne këtu dashin branda. Dashin e kam qef, më pëlqen. Qoni mirë. Se ka qef dashin, mar. Jo, qoni mirë. Jo, më thujti kush nuk e ka qef. Mm-hmm. Doli aty e tha, na pas ka dalë tha një minister, e na ofendo ka ne qunat e Londres. Si ku të zonë... Qunat e Londres tonë? Qunat e Londres tonë, të kujtë qunat e Londres të Londres. Qunat tanë që ka nikon Londres, na e ka dalë një minister aty dhe një ministre, e na e qas na kanë thënë, jo, ato anglizët e qelbët, ato si kur i ke fut na që ato qime kuqët? E, ata. Ato pianetës të ndyë? Ata. Shajnë qunat tonë? Po, na e kanë thënë qunave kriminelë. Qunave ton kriminel? Ne që sa me zi i quam në Angli... Me gomone. Me gomone, me gjithë sakrifitët që t'ja gjelbëroni në Angli në tyre? Ato ju vërëm gjimotojnë ato atje. Po mbledhe dhe ca vota, se kanë dhe ca para. Ka je përveç parave, kanë dhe një pistolet. Këto e pra janë, djem problematik që thaj. Qunat problematik në Londres. Këtoti, po i vjen dita që duen qunat në Londres. Dhe në dilë ka një ministre. Angleze na ofendon qunat e Londres ne, pa nuk lejojmë ne. Ne jemi një për e Skënderbeu, të kupto. Edhe pra dhe e përten. Skënderbeu në që e futi? Ku guzonte, ku guzonte Anglia të vinte na merej me ne, po me Skënderbeu. Po nuk merej me ne se s'kishin gomone në ato komo, se po të kishin gomone do kishin miku ne. Po nuk guzonte, mërë, se ne rrën kam Anglinë, mërë. Ne i qape kishim Anglinë. Ta mbyllim se po më del nga vetja po, kësi gjuzje dhe hajte. Ja, unë nga vetja nuk dalë, se unë jam njëri kulturuar, unë nuk dalë me këto pisëgje që thonë një. Mbyllë, natën e mirë dhe shihemi nesër. Natën e mirë! Natën.